për t'i bërë kureshtar. Është elementi kryesor i veshjes nusës së gjirokastrës. Ajo ka ardhur deri në vitin 78 në festivalin folklorik, mund të ketë dalë edhe një herë në festivalin e 1983-shit, pastaj unë nuk e kam parë më dhe nuk është prezantuar më veshja e femrës ose e nusës e kompletuar me gjithë pirpirin. Mund të thuash ku e ke? Jam duke e punuar, sepse ajo do goxha kohë për të përgatitur dhe nuk e besoj se unë mund të bëj 2 apo 3, po të mbaroj këtë që kam në dorë duke e punuar për ta patur si model. Është një element që pak a shumë ka humbur dhe ju po mundoheni ta ruani ose ta riktheni në memorjen e qofte e njerëzve që janë vendas, por edhe si ne që vim edhe marrim informacione pikërisht për këto gjëra tradicionale që janë të qytetit Gjirokastrës.